Në xhamin e re të Durrësit, besimtar të shumë të islamit kanë falur namazin e së premtes. Mjediset e këtij objekti kulti ishin të mbushura gjatorëve të drekës, me besimtar të gjitha moshave që në këtë ditë kryejnë lutjen më të rëndësishme të javës. E xhumaj është e dobishme dhe e bekuar një erazi, pasi e besimtarve emocione të mëdha. Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë përpara Krijuesit, besimtarët e islamit janë falur për më shumë begati, harmoni, paqe dhe lumturi mes njerëzve. Ashtu si kurse është bërë tradit prej kohësh, edhe kjo e premte të imbushi me besimtarët të gjitha moshave mjediset e këti vëndit të kultit islam. Si pas besimit musliman, dita e së premtes ose e thënë ndryshe dita e gjumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Ma dje kjo dit për besimtarët cilësohet edhe si një fest bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet dhe besimtarve për këtë ditë duhet të veshin edhe rrobat më të mira që ata zotërojnë. Dita e xhumas ashtu sikurse çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtarët drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. E thënë ndryshe kjo ditë është e dobishme dhe e bekuar një erazi, pasi i jep besimtarve emocione të veçanta.